Brikena super smart. Mundohet që t'i kapi shaman. Brikena aty ka rritjen më organike si një lojtar. E ky është mendimi im. Ti e the mendimin tënd, edhe ti të rregull. Del prej gojës tem, u marr përgjegjësi për atë që del nga goja ime, jo për atë që e sillni ju siç jau do ju kokrra qejfit. Je një vajzë fler fes. S'ke për Kujdes kujt mi kësaj motër shko vajze shif fler. se I vetmi person koherent në këtë televotim që nuk është lëkundur nga është Brikena. Mos u mundo me mjullos ti mu, s'u mjullos ti mu. Me kon burrë, edhe lakuriq me pas ka në burrat me do bruti ti. Pri mëngjesi debate pa lidhje kam pa. Me pa në gja me lidhje, jam qa që zoja sa që futem debat, mos tani ty. Ti ti frikë që po ndave nga ai të publiku nga shtëpia. Frikën Big Zotit janë të hënë. Ylli edhe pa make-up. Po pa maskë nuk e di se si je. Çelet syni djathtë do rri do flej gjumë. Kur të ma do qefi me bë 5 orë make-up, shkoj i baj 5 orë make-up dhe vi baj i orë që ja mbyllë gojën. Trash edhe kaq. Kjo është Brikena. Lëvizja mbretëreshës ka me kushtu shumë. Brikena funksionon edhe si solo. Përderisa del se jemi një grup, jemi një grup, unë them se unë nuk jam fare me juve. Ato fjalë nuk kanë dalë kurrë, nuk do dalin nga goja ime, po kanë dalë nuk kanë dalë. Kam thënë bëjmë ata i bashkë. Ty kur njet, ma përpara dal sot. Nuk ja kam frikë një personi këtu për më jap mendimet e mia. Po i jap momentin që unë e një me jap, i jap momentin që unë du me jap, jo të ndihem e detyruar t'i jap kur të doni ju. Më fal. Nëse na kush më pyet ndonjë gjë, them shkoni pyetni Edisën se ajo din çdo gjë për mua. Nuk ka rëndësi që i, i, i komentoni dhe i flisni veprimet e mia. Për mua kjo gjë ka rëndësi. O jo. Në qoftë se ka Jo. ardhur gazetar edhe këtu, vazhdo bëje bashkë. Në fundit ti personi që e ke përballë je bërë shumë arrogant. Mundosh me ja mbyll gojën, ti mbyllet, ti shuj, ti anej, ti nej. Me mua ashtu jo e dashur. Edhe kurorën e ka realizuar në Big Brother ajo goc.